Mirëmbrëma të nderuar zonja dhe zotërinj do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e kanalit 7. Ndër të tjera do të ndiqni. Mbahet në Tiranë Ministeriali i Bashkëpunimit në Europën Juglindore. Ministri i Jashtëm Hasani deklaron se Shqipëria synon anëtarësimin brenda kësaj dekade. Debate në parlament për miratimin e nismave ligjore, opozita pretendon se ato janë bllokuar, socialistët thonë se demokratët duhet të vijnë në komisione. Dënohen me burgim të përjetshëm porositësi dhe vrasësi i kryekomisarit Artan Cuku, ish-drejtori i policisë së Vlorës u ekzekutua për hakmarrje. Mbrëmje e jashtëzakonshme në ekranin e Vizion Plus, gjysmëfinalja e Ferma VIP e mbushur me surpriza, sot mësohet kush largohet dhe kush shkon në finale. Vijojmë të njihemi më gjerësisht me zhvillimet kryesore të ditës. Shqipëria është bërë edhe një herë qendër e diplomacisë rajonale, duke mbajtur në Tiranë Ministerialin e Bashkëpunimit në Europën Juglindore. Ministri i Jashtëm Hasani tregoi ambicien e qeverisë për t'u anëtarësuar në Bashkimin Europian brenda kësaj dekade. Ai foli dhe për luftën mes Izraelit dhe Iranit, duke u bërë thirrje palëve për vetëpërmbajtje. U mblodhën sot në Tiranë në kuadër të takimit të procesit të bashkëpunimit në Europën Juglindore, SEECP, përfaqësuesit më të lartë të 13 shteteve të Evropës Juglindore. Gjatë fjalës hapëse, ministri i Punëve të Jashtme Igli Hasani theksoi rolin aktiv të Shqipërisë në nxitjen e bashkëpunimit rajonal dhe në përshpejtimin e integrimit europian, duke ritheksuar ambicien për anëtarësim brenda kësaj dekade. Shqipëria mbetet e angazhuar në rrugëtimin e vet transformues. Agjenda jonë e reformave nxitet nga angazhimi ndaj demokracisë, shtetit të së drejtës dhe të drejtave të njeriut. Zgjerimi i BE nuk është vetëm një proces politik, por edhe një investim strategjik në stabilitet e paqe për Evropën. Me çeljen e grup kapitujve negociues, Shqipëria është në rrugën e duhur për të çuar përpara anëtarësimin. Synimi ynë është ambicioz, por edhe i arritshëm për të çelur deri në fund të këtij viti dhe të përmbyllim negociatat deri në vitin 2027. Po punojmë me vendosmëri për të bërë Shqipërinë gati për anëtarësimin e plotë në Bashkimin Europian përpara fundit të kësaj dekade. Ky është objektiv rajonal. Suksesi i fqinjëve tanë është suksesi ynë. Hasani nuk la jashtë vëmendjes konfliktin e fundit Iran-Izrael, e ndërsa bëri thirrje për përmbajtje nga dy palët, siguroi se Shqipëria mbështet të drejtën e Izraelit për t'u vetëmbrojtur. Ne jemi të shqetësuar nga tensionet e përshkallëzuara në Lindjen e Mesme. Përballjet e fundit midis Izraelit dhe Iranit që paraqesin rrezik serioz për stabilitetin më të gjerë rajonal me pasoja globale. Shqipëria rikonfirmon të drejtën e Izraelit për të ruajtur sigurinë e vet dhe për të mbrojtur qytetarët e vet nga kërcënimet. Në të njëjtën kohë, i bëjmë thirrje Iranit që të ndalë aktivitetet e tij bërthamore dhe të raketave balistike dhe të veprojë në përputhje me detyrimet e veta në kuadër të të drejtës ndërkombëtare. përfshirë edhe Traktatin për Mospërhapjen e Armëve Bërthamore. Zhvillimi i armëve bërthamore do të kishte pasoja katastrofike në rajon e përtej. Shqipëria ju bën thirrje palëve të ushtrojnë përmbajtje maksimale dhe të angazhohen në përpjekje diplomatike në uljen e tensioneve dhe në zgjidhje të qëndrueshme politike. Takimi i samitit do të vijojë deri në mbrëmje me fjalën e presidentit Bajram Begaj, seancën plenare të kryetarëve të delegacioneve, miratimin e deklaratës së samitit e deri tek deklarata e përbashkët për shtyp me homologun e Maqedonisë së Veriut, Gordana Siljanovska Davkova dhe të Bullgarisë, Rumen Radev. Tirana mori drejtimin për periudhën korrik 2024, qershor 2025, pas kryesimit të mbajtur më parë nga Shkupi, ndërsa do t'i pasohet në vijim Sofjes. Deputetët e Partisë Demokratike akuzuan mazhorancën se nuk ka kaluar për diskutim asnjë nga projektligjet e propozuara nga opozita. Por socialistët fajësuan kolegët demokratë se janë ata që kanë braktisur prej kohësh komisionet parlamentare. Parlamenti pritet të mblidhet edhe katër herë para se të shpërndahet për t'i hapur rrugë konstituimit të Kuvendit të ri në datën 10 shtator. Në këto seanca, një mbledhje është vetëm për problemet që deputetët hasin në zonat ku janë zgjedhur e në tre seancat e tjera do të duhet të miratohen të gjitha ligjet që kanë mbetur pa votuar nga kjo legjislaturë. Në total janë 115 projektligje, projektmarrëveshje, projektrezoluta. Mes tyre 63 janë ligje të propozuara nga deputetët e opozitës e Partia Demokratike kërkoi sot që ato të kalojnë në diskutim në javët e mbetura. Kërkoj, zonja kryetare, meqenëse e paskeni hartuar ju programin të planizoni. se kur iniciativat e deputetëve, veçanërisht iniciativat që kanë të bëjnë me interesin e qytetarëve, është në interesin e qytetarëve që të miratohet minimumi jetik brenda kësaj legjislature, është në interesin e qytetarëve që të miratohet rritja e pensioneve brenda kësaj legjislature. Janë gjithë iniciativa në dobi të qytetarëve. Do të jenë prioritet i punës së Kuvendit. Por mazhoranca i kujtoi opozitës se pas 11 majit deputetët e Partisë Demokratike as nuk shkojnë në komisione për të diskutuar nismat ligjore, duke bërë të qartë se prioritet për Partinë Socialiste është miratimi i rreth 20 akteve, të cilat kanë ardhur nga qeveria. Ju nuk jeni në komisione, kjo është e vërteta. Dhe nga ana tjetër kërkoni pastaj pse nuk futen nisma të tjera, pse nuk shtohen projektligje. Dakord, hajde t'i shtojmë të gjitha, kemi 20 projektakte për 2-3 seanca, t'i bëjmë 40 po të doni, por duhet punë. Mos flisni nga vendi. Dikush duhet të punojë, dikush duhet të vijë në mbledhje. Në këto javë të mbetura të Kuvendit, para deputetëve do të raportojnë edhe drejtuesit e institucioneve të pavarura, mes të cilëve edhe drejtuesi i SPAK-ut, Altin Dumani, i cili do të jetë në Komisionin e Ligjeve në 24 qershor dhe javën e parë të korrikut në seancë plenare. Ish-kryeministri Sali Berisha nuk u paraqit këtë të hënë në SPAK për të zbatuar masën e sigurisë. Shkak u bë gjendja shëndetësore pasi është prekur nga virozat. Kryetari i Partisë Demokratike akuzohet nga SPAK për korrupsion pasiv në bashkëpunim me dhëndrin e tij, Jamarbër Malltezi. Ky i fundit dyshohet edhe për pastrim parash. Prokuroria e Posaçme thotë se Malltezi përfitoi nga privatizimi i ish-kompleksit sportiv Partizani nëpërmjet procedurave që Berisha i thjeshtoi përmes pozitës së tij si kryeministër. Në 30 qershor pritet që Berisha të ulet në bankën e të akuzuarit për herë të parë. Organizatori dhe vrasësi i kryekomisarit Artan Cuku janë dënuar me burgim të përjetshëm nga Gjykata e Tiranës. Ata u gjetën fajtorë për atentatin me armë ndaj ish-drejtorit të Policisë së Vlorës tetë vite më parë me motiv hakmarrjen. Gjykata Penale mori vendimin për vrasjen e ish-drejtorit të Policisë së Vlorës, Artan Cuku, duke dënuar për jetë Bledar Jambellin dhe Kristaq Lecin. Krimi tronditës ndodhi në 2017, ndërsa hetimet hodhën dritë mbi motivet që e shtynë Bledar Jambellin të organizonte vrasjen e tij. Sipas organit të akuzës, ish-drejtori Artan Cuku, e kishte hetuar e më pas edhe e arrestoi Jambellin për dy vrasje të vitit 2000. Ndonëse më pas ai u la i lirë e u shpall i pafajshëm, mori hak duke i marrë jetën kryekomisarit. Për ta vënë në zbatim planin, Jambelli ndau rolet ku Kristaq Leci i dënuar po sot, ishte ndërmjetës mes tij dhe ekzekutorit të krimit, Mikel Shallari. Ky i fundit u arrestua menjëherë pas ngjarjes, e më pas ndihmoi prokurorinë e kryeqytetit në zbardhjen e detajeve për realizimin e atentatit, duke marrë statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë. Shallari përfundimisht përfitoi nga hapësira ligjore dhe u dënua me 10 vjet heqje lirie. Nga dëshmia e tij, ai tha se të nesërmen e ngjarjes së rëndë, u pagua 2000 euro, ndërsa më pas mori edhe disa pagesa të tjera 200 deri në 300 euro. Me gjithë përpjekjet për ta vënë përpara ligjit Bledar Jambellin me precedent të rrezikshëm penal, drejtësia shqiptare nuk ia ka dalë ende. Ai u arrestua në Greqi, por vendi fqinj refuzoi ekstradimin e tij, ndërsa sot, Bledar Jambelli kërkohet edhe nga autoritetet helene për një tjetër ngjarje. Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar la në burg ish-administratorin e inceneratorit të Fierit, Loran Dusha, që u ekstradua dy ditë më parë. Ai ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga SPAK për korrupsion dhe pastrim parash, ndërsa u kap në Zimbabve. Dusha nuk ishte prezent në sallën e gjyqit për shkak të disa problemeve shëndetësore, por u përfaqësua nga avokati i tij. Ai u dënua nga shkalla e parë me katër vite e tetë muaj burg, ndërsa më pas apeli i prishi vendimin duke e rikthyer dosjen e impiantit të djegieve të Fierit për rigjykim me një tjetër trupë gjykuese. Ferma e Vipave rezervon një mbrëmje të jashtëzakonshme me gjysmëfinalen e spektaklit në ekranin e Vision Plus. Sot do të mësohet dhe emri i fermerit që do të ndërpresë rrugëtimin vetëm pak ditë nga finalja e madhe. Numërimi mbrapsht për fermerët e edicionit të dytë të Ferma VIP ka nisur. Tensioni dhe emocionet janë të pandalshme për tre finalistët e shpallur tashmë, por edhe për katër fermerët që ende luftojnë për një vend në finale. Jo mër nuk muj me ardhë te ti, nëse don fal ça po don. Në një garë të ashpër për të fituar çmimin e madh janë Erandi, Big Mama dhe Big Basta, që kanë siguruar një vend në finale. Ata kanë treguar forcë, guxim dhe strategji në çdo fazë të lojës. Gjitha materialet e mundshme për të ndërtuar dy Megjithatë, gara për të prekur finalen nuk ka përfunduar edhe për katër fermerët e tjerë të mbetur në lojë, Yllin, Anduelin, Andrean dhe Elinarën. Këta dy të fundit, sonte do të kenë një përballje vendimtare, ku është publiku ai që përmes votës vendos se cili prej tyre do të ndërpresë përfundimisht mundësinë për të vijuar rrugëtimin deri më datë 20 qershor. Hajde mirupafshim tashi, bëni ça doni. Zhvillimet e fundit në Ferma VIP kanë qenë mjaft dinamike. Strategjitë e lojës kanë arritur nivelet më të larta, pasi çdo lëvizje apo shfaqje dobësie mund të ketë pasoja të drejtpërdrejta te çdo konkurrent. Në përpjekje për të mbajtur pozitat e tyre, fermerët kanë treguar një angazhim maksimal. Me vetëm 5 ditë të mbetura deri në përfundim të kësaj gare, tensioni është tejet i lartë dhe askush nuk mund të parashikojë se kush do të jetë fituesi i këtij edicioni. Por një gjë është e sigurt, spektakli do të arrijë kulmin e tij dhe do të mbetet në mendjen e publikut për një kohë të gjatë. Për më shumë zhvillime, ndiqni natën gjysmëfinale dhe përgatituni për një finale të jashtëzakonshme vetëm në ekranin e Vizion Plus dhe dy kanalet e dedikuara të platformës Trim. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.